بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنذريم ذا الأذريمات إتاكوني فاتم الله عز وجل صلوات ذا سلامة محمد صلى الله عليه وسلم باتش ذا مشير الله عز وجل شوهم بتا بفاميل نتين بشوكت أتي سينشار بسنك dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të dëruar vëllezër, të dëruara motra, jemi në siklin e ligjëratave tefsiri i thjesuar e librit të Allahut Azza wa Jall dhe jemi në ligjëratën e fundit në tefsirin e thjesuar të surës Insan, ku me lejnë Allahut Azza wa Jall sonte do të përfundojmë tefsirin e kësaj sure e pastaj do të vazhdojmë me tefsirin e surës së fundit të gjuzit të Tebarak apo gjuzit 29 të Kur'anit, pra të surës Mursalat. Allahu Azza wa Jall, pasi që tregoi shpërblimin e dy kategorive të njerëzve ditën e gjykimit, kategorisë së anës së djathtë të lumtur, kategorisë së anës së majt të miruar dhe të dëshpëruar, dhe pasi që Allahu vazhdoi dhe tregoi për begatin që ia dha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe umetit të tij, që është fjala për zbritjen e Kur'anit famlar, dhe pasi që Allahu Azza wa Jall i tregoi pejgamberit alayhi salatu wasalam se për ta përhapur këtë fjalë të bukur, këtë mesazh madhështor, do të gjesh njerëz që do të flasin keq për ty, do të gjesh njerëz që do të etiketojnë ty për shkak kësaj thirrje të bukur, do të dëgjosh fjalë jo të mira nga ana e njerëzve, andaj ti për ti të i kaluar këto fjalë, këto sfrova, këto sfida, duhet patjetër të stolisësh me sabër. Por ajo që të ndihmon ty ta kultivosh sabrin është namazi i natës edhe përmendja shpesh e Allahut Azze o Gjell. Allahu Azze o Gjell tregon pastaj gjenjen e idhujtarëve femuhuzve, pra në dunja. E Allahu Subhanu wa Ta'ala vazhdojnë ajetet vim dhe tha, inna ha ulai ju hibbun al ajila, wa jetherune wa raahum jaumen thakile. Pra thad Allahu Azze o Gjell me dëvërtet ata idhujtarët e duan atët që është e përkoshme dhe atë që fitimi është i shpejt, o fjala për dunjan, është kaluse dhe është e përkoshme, mirë po e harrojnë një ditë të vështirë, e që është fjala për ditën e gjykimit dhe ditën e daljes para madhrisë Allahut Azza wa Jall. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Ne i kemi krijuar ata edhe kemi përsos krijimin e tyre. Wa idha shi'na badalna amthalahum tabdila. Dhe nëse ne dëshirojmë që ata të zhdukim edhe të ndrojmë me një popull tjetër, kemi mundësi ta bëjmë një gjë të tillë, të sjellim popull më të ndershëm, më të dëgjueshëm dhe më të bindur ndaj neve se sa këta që po na mohojnë, edhe argumentet tona, edhe të mirat tona që i ja kemi dhënë. Tha Allahu Azza wa Jall, inna haula, o fjala për çdo mohues që mohon Allahun Azza wa Jall, pra yuhibbun, e dëshirojnë me të madhe, e dëshirojnë me dashuri të fuqishme, dashuri të fort, el agjile, pra e dojnë dunjan shumë edhe jepen pasaj shumë për shkak të mirave që dunjaja i ka dhe për shkak mashtrimit që e madh ata që e kanë pra me këtë dunjan. Pra ju hibbun el agjile, e dojnë ata shumë. Për të syje, japin për parësi dunjas para ahiretit, japin për parësi gjirave të kota para Kur'anit famlart, librin me të cilin Allahu e nderoj edhe pejgamberin alayhi salatu wasalam, por edhe neve si umet i ti. Për të syve këtë kontekst, Allahu Azza wa Jall në surën Al-Qiyama, ajeti 21, kalla bel të hibbun e l'ajgjile. Këto dënime, këto shkatrime, këto devime, këta i kanë për shkak se e dojnë shumë dunjan, u të dherun e l'akhira, e anashkalojnë tërsisht qështjën e ahiretit, qështjën e botës sjetër, që ajo është kryesorja, është finalja, është përfundimtarja, sa do t'jesh i lumtur apo do t'jesh i mirë. Andaj e krahasojnë, i japin përpasi dunjos. Bile e dojnë dunjon shumë, e anashkalojnë botën tjetër ahiretin edhe si kushtojnë vëmendje ahiretit. Për ta syë ka thonë pejgamberi selam, me paspas vlerë dunjajën, hadith vërtet, sa krahu i mushkonjës të Allahu Azza wa Jall, i llojtari i femohuesi nuk do ta pinte asnjë gëllënk ujë në këtë dunjo. Por është e pavlerë të Allahu Azza wa Jall. Krahas botës tjetër, nërsa bota tjetër ka vlerë të madhe, e këtë got uji, s'kanë mundësi me e pi i dhujtarët famuosit. Për shambull, Allahu e jep një shambull konkret në surën Araf,
e këtë tregon një bised, një thirje të gjehnemlive ndaj gjenetlive. Wa nada ashabun nari ashabal janna. Thrasin banor të gjehnemit, banor të gjenetit. An afidu alejna min alma. I thojnë, a ka mundësi me na servu pak ujë neve, me na dhonë du ujë tapim, au mimma razaqakumullah, ose nëse jo ujë, bjerna një diçka nga pijet nga ushimet e freskat që të shijojmë edhe të freskojmë. Çka thonë banorët e xhenetit? Qalu, thonë banorët e xhenetit, inna Allahu harramahuma 'ala al-kafirin. Allahu e ka bë haram mishiu të mirat e xhenetit femohuesit dhe ata që kanë dek pa iman. Andaj ku është sot pushteti? Ku është pasuria e madhe? Asnjë gëllën kujsin e blen. Pse? Dunjo bota tjetër ka shumë vlerë. Skrasohet vlera asoj me këtë dunjo. E pse dunjo ata pin, marrin pushtet e pasuri, për shkak se dunjoja nuk ka vlerë të Allahu as sakrau i mushkonjes. Andaj Allahu i ka lënë lirë, të pasuruan të marrin pushtet edhe kështu më radh. Am botën tjetër, Allahu azhajal nuk ka mundson asnjë gëllëng ujë ta pin të freskon nga pijet e xhenetit. Andaj kalla bel tuhibun al-ajla. Nuk është se Allahu bën padrejsi. Jo, Allahu nuk bën padrejsi, por tuhibun al-ajla. E doni shumë dunjon. Wa tadhrun al-akhira. Dhe dashuria e madhe ndaj dunjas ju ka çorru juve, edhe e keni harru botën e amshush me ahiretin, e cila është kryesorja dhe është përfundimtarja sa kemë qenë lumtur përgjithmonë apo kemë qenë mirëruar Allahun e ruaj përgjithmonë. Wa yadhruna wara'ahum yawman thaqila. Pasi që jepen pas dunjas shumë, e dojnë shumë dunjon, e lojnë prapa shpinës, edhe nuk interesohen fare për një ditë e cila është shumë e vështirë. Ditë e cila ka të mira të mëdha, ditë e cila i bën njerëzit të trishtohen, friksohen, shikime të zymta, fytyra të mavijosen. Ajo është drita, po dita e kiametit, dita nga e cila janë friksu, edhe pejgambert Allahut Azzawajal, e që aja ditë është, fedha li ke jo më idhin, jo më në asirë, alel kafirin e gajur vesir, është ditë shumë e vështirë, dhe Allahu, për dhjetarët s'ka lecim në ditë, kurse për besimtarët, ka lecim edhe siguri. E fe me ju lkafi nari, khajrun emme jati amina jo me lkijama, a është njëjt a i cili, hidhët i në gjykimin gjëhnem, edhe a i cili vjen i sigurt, nga të meret e ditës e gjykimit, tek Allahu, subhanu wa ta'ala, Allahu në bëhë prej të sigurtve. Pasaj Allahu ma zonë gjel, i atregoj atyve, se a i ka kriju ata. Andaj, mosu hamen në shumë pas dunjas, edhe me mashtru vetën, se kemi me vde, kemi me u bërë pluhur dhe hi, kemi me u fut në varë, edhe s'ka me në rinjallë Allahu azo gjel. Allahu, i a jep një shembul konkret këtyve, se kur gjosë është rinjallë ja krasim me krimin tuaj, edhe përsosjen tuaj në krim që e kumbo. Andaj, për Allahun është ma e letë rinjallë prej varëve, se sa krimi nga fillimi. Edhe pse për Allahun të dyja janë të lehta, mirë, për nëse i krahasojmë dyjet, e dyta është më e lehtë se sa para. Tha Allahu azza wa jall: "Nahnu khalaqnahum." O ju njerëz, o ju lutar, ne ju kemi kriju juve. Allahu azza wa jall: "Wa shaddadna asrahum." Edhe ne kemi dhënë këtë formë bukur e përsosëm krijuës krijimtarin tuaj, ju bëm të fuqishëm, të fortë. Ja dham trupin e fuqishëm për të punu. Andaj, si ka mundësi që njeriu me qenë kash më shminjost? Si ka mundësi njeriu me dyshu në rinjallë kër Allahu ju kërëj juve nga hiqim? Wa idha shi'na beddelle emthalehum të bdile. E Allahu thot, wa bërë me dhije këtinve, nëse Allahu donë, ka mundësi juve me ju shdu kër e kësë këto ke krejtë, edhe me sjell një popull që e adhuron Allahun dhe e bindet e ju së sikur ju të rebelun edhe të mos nënshruaj ndaj atij subhanahu wa taala. Andaj Allahu ka mundësi që t'ju ndroj juve edhe të sjell popull tjetër. Ka mundësi juve Allahu pra që t'ju ringjall nga varrezat edhe të jepni rrogari para Allahu subhanahu wa taala. Pra dashur Allahu ka thënë
në këtë kontekst në surën Shura ajetin 29, wa yu'awu ala jam'ihim idha yashau qadir. Allahu azza wajal ka fuqi. Nëse don ai jelle wala ti do bëj të gjitha krijesat në vend takim subhanahu wa ta'ala. Iyasha yudhhibukum ayuha an-nas wa yati bi akharin. Gjithashtu këtë kontekst në surën Nisa thot Allahu ajeti 133, nëse Allahu don ju largon juve, ju zhduk prej kësaj toke, o ju njerëz, edhe Allahu sjell njerëz të tjerë që e duan atë, e dëgjojnë atë, dhe Allahu i don ata. Iyasha yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid. Në surën Ibrahim këtë kontekst Allahu thot ajeti 19, nëse don Allahu azza wa jall ju zhduk juve të tërën, o ju njerëz, në tërsi, edhe Allahu azza wa jall vjen me një krim të ri të re të njerëzve. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Muhammed sura ajeti 38. Dhe nëse ju aktheni shpinën Allahut azza wa jall dhe pejgamberit azza wa sallam, Allahu ju ndron me një popull tjetër, ose ju zhduk për një herë, ose ju lën të ju vjen afati i vdekjes të vdisni, edhe të vinë popull i ri, gjenerat e re, ta përkrojnë këtë mesazh të Allahut azza wa jall edhe këtë mesazh të Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Andaj për të gjitha është Allahu azza wa jall el alim el qadir, është i gjithdijshëm, i bën me dije gjërat edhe me urtësi, edhe është i plot fuqishëm për çdo gjë subhanahu wa taala. Disa do vinë nga këto ajete. Do vija parë shihet me një lehtësia e i lojtarëve dhe famuhuesve, të cilët nuk qenë në gjendje me dallu cila është ma primare e cila ma sekondare, me dallu cila është me vlerë e cila nuk është me vlerë. Pra i dhamë për parësi asaj që është pa vlerë kundrejt asaj që është shumë me vlerë. U dhamë pas dunjas e harun ahiretin dhe daljen para madrisa Allahut azza wa jall. I'raduhum anil yawmil akhir wa amnuhum min ahwalihi wa shururihi. Ja kthyen tërsisht shpinën botës tjetër, edhe e siguron veten e tyre nga tmerret e kësaj dite edhe ndodhit e kësaj dite të tmerrshme, ditës së gjykimit. A besimtari musliman, walladhina hum min adhabi rabbihim ghayru ma'mun. Iman lit, besimtarët e drejtë të Allahut azza wa jall nuk sigurohen asnjëherë nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Sado që falin namaz, sado që agjinojnë ramazane, para friksohen nga dënimi i Allahut azza wa jall. Ai lutorët sigurohen se do shpëtojnë nëse para Zotit xhelle uala. Mirpo tilke amani hum, këto janë pretendimet e tyre, trillimet e tyre. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bjerni argumentet ju që keni kaq shumë siguri nëse jeni duke e thonë të vërtetën. Aralisht gënjen një gjithë të tillë. Wa kunna nukadhibu bihum iddin hatta atana al-yaqin. Allahu asharoi në surën Mudathir, fundi e surës, pse jenit në xhehenem ju, nga se e mohonim ditën e ringjallës, ditën e takimit me Allahun azza wa jall, derisa erdhë e vërteta dhe derisa pam kiametin me sytë tonë, dhe isa i pam dënimet e Allahut me sytë tyre. Por një kuptim i tillë në ato çaste u ashton mjerimin, u ashton dënimin, u ashton mërzin, e asesi nuk u apakson dënimin, as nuk u aleson mërzin, Allah i na rujt. أن إثار الدنيا على الآخرة سبب للكفر واقتراف الآثام. Prej shkaqeve që njeriu e shtin në femohim, në mohim të kësaj feje të bukur, edhe në zhytjen në thellësinë e errësirës së mëkateve, është dhënia për parësi të dunjos para ahiretit. Mos pas gojë në botën tjetër, duke u dhënë pas dunjos, pas pasurisë Allahu na rujt. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall na tregoi që njeriu është i tillë që ka mundësi me ujosh prej të mirave të illitarëve, pushtetit, pasurisë kështu më radh. Mirë, por nuk zuzon asasi muslimanit të joshit për tyre, të ja për pasi dunjas para ahiretit. Thaqal yawm al-qiyamah lil-kafirin. Pra, vështësitë e illitarëve ditën e gjykimit dhe Allahu i ja lëson muslimanëve ditën e gjykimit. Pra, dashuri Allahu tha për besimtarët e sinqert, fa waqahumu Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Allahu i mbrojti besimtarët e sinqert të zgjedhurit e tij në ditën e gjykimit dhe tmerret e saj. Allahu u dha atyre ndriçim në fytyrat e tyre edhe gëzim të madh në zemrat e tyre. Allahu akbar, Allahu na vopër tyre. Tehdidu al-kuffari bima sayulqunahu yawm al-qiyamah. Allahu u ja tërheq vërejtjet i lutarve nga ajo se çka ka me i prit botën tjetër
nëse këta desin në këtë gjenje pa iman dhe në mohim edhe në kufur. Ithbat af'alu al-ibad wa ar-raddu 'ala al-jabariyya, pohimi se besim njeriu është i lirë të veproj mirë ose keq, dhe ky ajet i kundërshton xheberit, të cilët thonë se Allahu e detyron njerin me buxhina ose me mëmir. Allahu çka tha? Yuhibbun, pra e dojnë vetë janë ata që janë ndosht, e kanë ndosht dunjon, kanë vepru vetëm për dunjon, u e dherun, edhe ja kthejnë shpinën me dashje, me dije, edhe të lirë kuna botë që të Allahu na ruajt. E të zhid fi dunja u dhem men ju u thiru halë e akhira. Besimtari duhet të jetë zahid në dunjon. Bëjnë për një gjithi lukë, dhe thot që nuk duhet të mësoj, të sugjoj, të punoj. Por, mos me i dhonë shkak, pra që dunjoja mu bo shkak edhe me aharu ahiretin Allah në rujt. Gjithashtu, aji i cili je për parësi dunjohës pa ahiretit, logaritet, pra mendje let e besimtari nuk guzon të jetë i tjil asësi. أن إعراض الكافرين عن العمل للآخرة سبب سببه للتكذيب بها. برا كثيريا e idhujtarve apo mosëprimi i punëve të ahiretit nga ana e idhujtarve është shkak që ata e përgënjeshtrojnë. Dhe Allahu Azza wa Jall pra ka pru shumë shembull Kur'an në këtë kontekst se si idhujtarët pra e kundërshtojnë ditën e gjykimit edhe ditën e daljes para madhrisë së Allahu subhanahu wa ta'ala. أن حب العاجلة والإعراض عن الآخرة من التشبه بالكفار. برجسيم ما يدتار دفع موسد أشت نسنيريو أدن دنيان شم إذا يكثن شبين أهريتة الله نرويد. الرد على المكذبين بالبعث. برا الله عز وجل إي كندرشتون أتاتشة إي كندرشتون رنجال نشم آيات نسون واقع آياتي جاجت أدوم. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. Ju kemi të njoftuar pra për zanafilën e parë, se nga ju kemi kriju, andaj pse nuk po mëndoni edhe pse po mohoni rinjallin. Gjithashtu thotë Allahu në surën Isra ajeti 51, fëse e kuluna, men ju iduna, kulli ledhi fatarakum e uvele marre. Pyësin i dhitarët, kush është aji cili në rinjall nga varezët mazi po pretendoni, atër thotë thuajti jo Muhammed, aji cili ju ka kriju në fillim nga asgjeja, aji do t'ju rinjall juve. Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jalla në këtë sure, nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Ne ju kemi krijuar edhe kemi përsos krijimin tuaj. Prej formave të pohimit apo vërtetimit të ringjalljes është si argument edhe krijimi i njeriu nga hiçi, pra nga Allahu Azza wa Jalla. E Allahu Azza ka përdor kësi lloj metodologjie në shumë vende në librin e tij Kur'anin fisnik. Ishtimalul Qur'ani ala al-adillati al-aqliyya. Kur'ani përmban edhe me argumente të logjikshme. وهي كثيرة في تقرير التوحيد والنبوة والمعاد ذا أرغومنت تتيلا تلجوش من قرآن پر ورتتي من التوحيد نيسي من الله عز وجل پيغمبر لكوت ذا رنجال اسقا تشمتا قرآن إثبات صفة الخلق لله عز وجل وهي من صفات تسلسي صلى الله عز وجل سايشت كريوس إيفاتم سبحانه وتعالى ذكر الله سبحانه وتعالى نفسه بصيغة الجمع الدالة على العظمة الله برمين فيتنتي نفورمن پر شمس نه Pra duke aludhuna madhështinë e tij xhalla uala. Imdadullahi al insan bi quwwati al khalq bima yaj'alu lahum qudra ala al qiyam bi shunhi. Allahu azza wajal e përsosi krijimtarin e riu duke i dhën atij fuqi për të vepruar, pra gjërat që Allahu azza wajal pra e ka urdhëruar edhe për gjërat e tij jetësore. Ithbatu al mashia lillah, po himi se Allahu azza wajal pra ka dëshirë. Kamal qudrat rabb taala ala ba'th al amwat wa i'adatihim kama badahum. Fuqia absolute e Allahut Azza wa Jall, që Allahu të ringjall njerëzit pras vdekjes së tyre, dhe ai t'i kthej ata siç kanë qenë në krimin e parë, siç tha Allahu Azza wa Jall, kama bada'na awwala khalqin nu'idun wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. Pra ashtu siç e kemi kriju fillim, ashtu kemi me ringjall njerëzit pra në atë formë. Wa'dan 'alaina, dhe kjo është premtim në ionin dhe ne kemi veprën e gjithë, thot Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall pra tregon fuqinë e tij që Zoti Xhelaluala bie fise gjenerata pas gjenerate, dhe kjo është përsosmëria dhe absolut shmëria e krijuesit absolut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall pra ithbatul af'al al-ikhtiyariya ya ikhtiyariya, pra pohimi i veprave të Allahut Azza wa Jall zgjedhura se Zoti Xhelaluala vepron çfarë të doj subhanahu wa taala, dhe kjo ajet i kundërshton edhe pra xhehmit, edhe të tjera të cilët e kundërshtojnë një gjë të tillë. Pastaj Allahu Azza wa Jall pasi që pra ceki
Allahu në këtë sure gjenjen e të lumturve edhe të mirruarve, Allahu subhanahu teala tha për këto që i ceki, inna hadhihi tadhkira faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Vërtet këto këto që i cekum, o ju njerëz, o ju musliman, o ju musliman, jo këshilla nga Zoti Gjellewala, jo një buqet i këshillave nga Zoti juaj, e kushdo e merë këtë këshill rrugën e vetë, e ndjek këtë këshill edhe këtë rrugë që e qonë të Zoti i vetë. Ma ma të shë une ille e jeshe Allah, pra dhe aj atë që do Allahu Azza wa Jalla, pra e fut në mëshirën e vetë edhe në uzim, pra ndësa ju nuk keni ata që doni. Inna Allah kena alimin hakime, e Allahu Azza wa Jalla është i gjithdijshëm dhe i urtë, dhe çdo veprim që e bën me urtësi. Me yudlilillahu fala hadiya la, ka Allahu ala në humbje, pasi që në vetë dëshirë është përcaktuar, nuk ka udhëzues për te. O me yudlil falan tajid lahu, o me yahdi lahu fala mudilla la, ka Allahu awzon, pra nuk ka kusha humbje, ndërsa ka Allahu ala në humbje, pasi me vetë dëshirë është përcaktuar me humbje, fala hadiya la, nuk ka udhëzues për te. Dhe këtë e ka përsëri shpeshar alihi salatu wa salam. Për të syje, Allahu i tha për nga zem, inne kele të hdimen ahbet, o lakin Allah i hdimen ishe, ti nuk do të uzosh ata që donë ti, por aji që donë Allahu azogjel e uzon. Ne vëna të konë pra për cilë dhe mesajnë, ndërsa uzimi është në rrugën Allah azogjel, dhe gjdo veprim Allahu e bën me dije të plot, edhe me uqësi, subhanu wa ta'ala. Ju të khilu me jeshe u fi rahmeti, Allahu e fut në mshinë e vetë, këndojnë, wa dhalimine e adelehum a dhemen alime, kurse për kriminalet, zullumqarët, ka përgatit dënim të dhëmshëm Allahu Azza wa Jall. Inna hadhihi tadhkira. Pra, këtë sure, Allahu thot, këtë buqet këshillave në këtë sure, janë buqet e këshillave madhështore, me kuptime të arta, të larta margaritar dhe perla të Allahu Azza wa Jall, pra që të regojnë gjenjen e krimtarisë Allahu subhanahu wa taala, se si Allahu ka kriju njeriu për herë të parë, edhe që krijojnë që do ta, që të regojnë që do ta ka rinjall Allahu Azza wa Jalla po ke krijat që e ka krijuar. Tadhkira, pra që është mësim, këshill për çdo njeri që është mendërisht i shëndosh, edhe që i merr këshillët, edhe që ajo këshill bëhet sebeb mi e largu ignorancën edhe pluhurin e ignorancës. Faman sha'a, pra attakhadha ila rabbi sabila, kush dëshiroje mas këtyre këshillave me zgjedh rrugën e lumturisë, rrugën e drejtë, rrugën që çon te Zoti vet, atëre e ka zgjedh rrugën e vërtet vetes së vet, pra rrugën drejt Allahut Azza wa Jall, duke i kryer adhurimet edhe duke vepruar gjërat që e kënaqen Allahun subhanahu wa taala. Ajo është pra ndjekja e rrugës së imanit edhe përqendrimit në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Nëse ajo kundërta është devijimi i Allahut ngjarrit. O ma tashaun, pra ju nuk doni, nuk keni ata që vendosin për kësaj gjëra, pra Allahu Azza wa Jall është ai i cili vendos, kë vendos në rrugën e imanit dhe në shtrimit, illa yasha Allah. Pra përpas me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Për të syje banon të gjeni diçka thonë, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Fon banon të gjeni, po mos ishte Allahu azza wa jalla më na udhëzon këtë rrugë drejt në iman besim, më na prur xhenet, nuk do të mundeshim ne të udhëzoshim vet pa dëshirën dhe ndihmën e Allahut azza wa jalla. Inna Allaha kana alimin hakima, pra Allahu është apo ka dije të gjerë, të hollësishme për gjenjen e krijimit, e krijesave të tij. Hakima, dhe çdo gjë e bën Allahu me urtësi. Pra inna Allaha kana alimin hakima, Allahu pra ka qenë dhe është dhe do të jetë, pra i gjithdijshëm dhe i urtë subhanahu wa taala. Yudkhilu man yasha, i fut në rahmetin e vet, pra në xhenetin e tij subhanahu wa taala, këndon nga robët e tij. E kjo fjala është për iman lit, për arsye Allahu Azza wa Jall, pra e ceki në rahmetin e tij xhenetin, për shkak se xheneti është vendi ku Allahu pra derg mëshirën e tij për robët e tij subhanahu wa taala. Kurse kategoria e fundit, wa zalimine, pra i dhitarët, kriminalët, zullumqarët, e adalehum, pra ka përgatit Allahu Azza wa Jall pra adhaban alima, dënim të dhëmshëm, dënim të vazhdueshëm, dënim i cili është shumë i rëndë. Ola adhabul akhirati ashadu wabqa, nesunun taha fa Allahu xhel, kurse dënimi i botës tjetër kash i arjetit është shumë dënim i dhëmshëm, dhe atë dënim nuk mundën dot ta përballojnë pra banorët e xhehenemit. Allahu Azza wa Jall pra u rikthy në fillim nga fillimi i surës çeki diçka, dhe u rikthy në fund surën në këtë çështje për të treguar njerëzit pra se inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj,
ne kemi krijuar, thënë fillim surës, njeriu nga uji i bashkëgjysuar, nga femra dhe moshkulli. Pastaj në fund tha, la nu khalaqna mushat nasum. Ne jemi ata që kemi kriju. Pra, edhe që e përsosëm krijimin tuaj. E dyta, anna badat wa khatamat bi dhikri inqisam al khalq ila mu'min marhum wa kafir mu'adhab. Filloi sura, suraja me, domthon, filloi dhe mbaroi suraja me tregimin dhe lëfimin e dy krijesave, besimtari i mëshiruar dhe i dhëtari jo muslimani i dënuar, imma shakiran wa imma kafura. Ose ka bashkë njeriu, musliman falendërues ose i dhëtar femohues. Fundi surës, jetë yudh khilu me jeshaw fi rahmeti. Allah fut në rahmetin e vetë, këndon prej krijesave të ti. O valimin e adelehum, adhe me lime. Por, sulumqarët, kriminalet, i dhëtarët, kemi përgatit dënim të dhashëm. E treta, anna bedat wa khatamat bi wa'idil kafirin. Kjo sure ka fillu me qërtim dhe me dënim për i dhëtarët edhe kam baru një gjithë tjil. Për shembull, fillim tha, inna ahtedna, inna hadejna usabil. Ne e kemi të rigu njëriut. Pra, rrugën e drejt, ose kam ashen falendrues ose mohues ose ndjek ose të ndjek. Wa qul al haqqu min rabbikum sulun kaf. Thuaj Muhammed, e vërteta u shëron nga Zoti jon, fa mashaf al yu'min, kush do të më besu, o mashaf al yakfur, kush do ja dhe mundet me mohu. Wa zalimin adalum adab al anima, kurse për fa mohues e kemi përgatitur tani të dhëmshëm. Edhe fundit ana badat wa khatamat bit tadhkir wal bayan li sabilillah. Kjo sure ka fillu, pra fillim e ka pas me qeru fenë e Zotit, rrugën e Zotit, edhe në fund vazhdon e cek rrugën e Zotit. Çfarë tha? Inna hadaina usabil. Fillim tha, ne ja kemi treguar njerëzit rrugën e drejtë. Çfarë rrugë shon te Zoti? Edhe fund tha, inna hadaina tadhkira. Kjo çka ja cekum këy buçet luleve, këshillave, është pra këshill për juve që ju më marr mësim se cila është rruga e drejtë, fama sha ta khadila rabbi sabila. E kush duaj për juve e të ndjek rrugën e Zotit vet. Disa do bin nga këto ajete. Fadl hadhihi sura, vlera e madhe e kësaj sure. Pra, fjala e Zotit inna hadaina tadhkira. Këtë që sura është një buçet këshilla të arta. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra biha fi salat al-fajr min yawm al-jum'ah fi rak'ati al-thaniya. Siç ka transmetuar Abu Huraira, dhe hadithin e ka shënuar Buhariu dhe Muslimi, thotë Abu Huraira, pejgamberi Allahu e lexonte surën Nisa, pra në rekatin e dytë namazit sabahut në çdo xhumë. Amma ma dhukira fi hadhihi sura min umuri al-mabda wal-ma'ad wal-wa'd wal-wa'id fi tadhkir li talib an-najaa wal-fawz. Këto gjëra që ka thënë Allahu në këtë sure, prej çështjes fillimit të krijimit njerëzit, ringjalljes, premtimit, kërcënimit, përgëzimit, të gjitha këto gjëra janë për ata që kërkojnë shpëtimin edhe fitimin e ardhmë. Ana ma'rifatul haqqi mu'ina liman arada suluki tariq ila Allah. Njohja e vërtetës është e lehtë sot për ata që don me ndjek rrugën e cila shpihet drejt Allahut azza wa jall. Ithbatul mashiatul abdi war radwa lil jabariyya buhimi i lirisë robit dhe një gjë tjetër kundërshton xhebarit, pra se robi është i lirë me zgjedh rrugën e vërtet apo rrugën e keqe. Ana mashiatul abd mutawafiqa ala mashiatillah. Vullneti i robit është përputhshmëri me të Allahut azza wa jall. Fa fi radd al qadariyya, dhe një gjë tjetër i kundërshton qadarit, të cilët thonë që robi i krijon vet veprat e veta edhe Zoti s'din se çka ka më bën njëri, Allahu e rujt. Allahu tha wa ma tashauna illa yashallah, dhe nuk ndodh ju çka doni, por çka don Allahu azza wa jall. Por Allahu subhanahu wa taala nuk e detyron njeri me bukeç, por Allahu azza wa jall e din se unë tjetra apo filani, pra a ka më bën mirë, a ka më bën keq. Por na ka sarru rrugën dhe na ka lënë të lirë të zgjidhni rrugën, por na ka thonë se keni obligim këto me zgjidh. Pastaj ju e zgjidhni cilin doni. Gjithashtu ky ajet gjithashtu i kundërshton edhe Mu'tazilet, të cilët thonë që njeriu pra është mes dy vendeve, ai i cili pra vdes në këtë gjendje, edhe thonë që robi nëse i vjen pranimi nga rruga e Allahut xhelleshenuhu, atëherë domthonë njeriu duhet që mos ta ndjek një gjë të tillë, ose duhet ta ndjek, por nëse e ndjek ose se ndjek, atë mbetet mes dy vendeve, as në xhenet as në xhehenem. Pra as nuk e mohojnë në xhenet as në xhehenem, edhe jetë menzile bejnel menziletejn. Mirë po, Zotë Gjellewala në ka të regu rrugun e vërtet, edhe normal, a i cili në nështuot Allahut, ka me shenë gjenet li dhe a i cili nuk në nështuot gjenem li. Por, kora se ku njeri ju des me iman hynë gjenem për shkak punëve të këqia, por her dhe kur dhe Allahu Azulel e nëzjer nga gjenemi. Gjithashtu thonjë që, Mu'tazilit thonjë që Zotë e ka obligim të silët edhe ndaj atyre që dohonën jenë femohues. Nëse Zoti pra ja ka sarrë të vërtetën
e dhe ata do më honën bojnë mirë. Zotë e ka obligim si pas atyre që ta fut në gjenet besimtarin edhe ta fut në gjenem jo besimtarin. Andaj, ata thonë që Zotë e ka obligim do më honën që ta bëjnë gjithë t'ilë. Dhe vërteta shëndronë se do honë Allahu Azza wa Jel, pra gjithë gjë vepron me ursin e ti. Dhe Allahun nuk ka obligon as kush nga se Allahu është i vetëm, nuk ka ortak, kërkush nuk e obligon Zotin edhe kërkush nuk e ka ndalon Zotin Gjellewala. Andaj, kush në krijesat me abu gjërat e tila obligim Allahu Azza wa Jel. Dhe e vërteta është se gjithë gjë qëndron në dëshirën dhe vullnetin e Allahu Azza wa Jel edhe në ursin e ti. Dhe na e dim që Allahu nuk e thënë premtimin, mirë po më i bo dikush diçka obligative Zotit, nuk i takon krijesave me bu një gjithë të tjilë. Anna man dhalle au ihtada, fe be mefshijet i lah, i dhillu me jesha, u ehdi me jesha. A i cili devion dhe a i cili uzot, ndodh me vullnetin e Allahut Azze wa Gjell, me dhije dhe ursin e ti, dhe do honon kush devion edhe kush uzot. Ithbat el ismejn, el alimu, el hakim, illahi Azze wa Gjell, wa ma të dhamanahum, el ilmi, el hikme. Pra, pohimi i dimë e emrave të bukur të Allahut Azza wa Jall, që Allahu është El Alim i gjithëdijshëm, edhe El Hakim i urt, edhe cilësitë që përmbajnë këta emra, pra cilësia e dijes edhe urtësisë. Anna marad at-tawfiq wal khadlan al-'abdi ila 'ilmi Allahi wa hikmatihi, wa dhalika lit-tadlili bi hadhayn al-ismayn. Pra, sa i përket qëndrueshmërisë në fenë të Allahut Azza wa Jall, edhe dëmimit të robit, pra të gjitha janë apo ndodhen me dinë Allahut Azza wa Jall edhe me urtësinë e tij. Edhe normalisht kjo është me një nështu dhe emrave të Allahut Azza wa Jell, me jetu si pas emrave të Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Për atë asuja Allahu sa në surën Hujurat, walakin Allah habbaba ileykum ul iman, wa zeyjenahu fi kulubikum. Allahu Azza wa Jell, pra, u adeshi juve imanin, u azbukuroi në zemrat e juja ki iman, këtë iman. Wa kerrahi ileykum ul kufra, ul fusuka, ul isyan. Allahu u rejti muhimin, kufrin që ta keni ju, u rejti që ta keni shfrenimin, edhe urrejti që ti keni gjunohat, ulejke humur rashidun, pra të tilët Allahu u dha uzim të këndshëm me iman, edhe me zbukurim të imanin zemrët të tyre, fadhle min Allahi wa ni'me, kej këto janë të mira, dhe begatin nga Allahu azotir për juve, Allahu alimun hakim, por të dini se Allahu është i gjithdishëm dhe i urt, edhe i nuk bën asgjë pa dije dhe pa urësi, subhanahu wa ta'ala. Ithbat el mashia lillahi azotir, wa anu jef'alu bi irada, pohimi i dëshirës së Allahut Azza wa Jalla, Allahu është gjë e bën me dëshirë subhanahu wa taala. Inqisamu al-khalqi ila mahrumin wa mu'adhab, ndarja e krijesave në të privuar nga mëshira edhe të dohen të dënuar. Pra, ndahen krijesat në dy grupe. Grupi i parë është i mëshiruar nga Zoti, i dyti është i privuar nga mëshira e Zotit, do të thotë i dënuar. An al-dhulm sababun lil-adhab. Padrejësia e dhullimit është kaq që njeriu ta fitojë dënimin. Wa adhlamu dhulma shirk. Kurse zullumi më i madh është shirku. Pra dashu i tha Luqman Hakimi, ja bunai la tushrik billah, o birie mos i bën shirk Zotit, inna dhulma inna shirki la dhulmun adhim, qase shirku i detari është padresi e madhe. Wa an al-adl sababur rahma, drejtësia është shkak që e fiton njeriu rahmetin e Zotit. Wa adlul adl, kurse drejtësia më absolute është e tauhid, pra besimi njësimi Allahut azza wa jall. Ithbatul asbab wa raddu ala man ankaraha min al-jahmiyya wa ghayrihim, pohimi i shkaqeve dhe një gjithë atil i kundështon gjëhmit edhe të tjerët, të cilët kundështon shkaqet e fuqës në gjëhnem apo fuqës në gjëhnem. I thlaq ismur rahma lel gjenne, pra lejua që me quj gjëhnetin edhe si mshira a Zotit. Allah u tha, u amme ledhine bijabdat u gjuhum për fi rahmetillah, kursa atyre që Allah u azulel u andryshon ftyrat, pra do tjenë në rahmetin e Zotit, pra në gjëhnetin e Allahut Azza wa Jall, edhe kjo ju dkhilu me jeshohu fi rahmeti, Allahu fut në rahmetin e vetë këndon për juve të ti, që fjala për besimtarët në gjenet. Anna rahme el mudhafe ila Allah nauan, mshira Allahut Azza wa Jall, pra i dedikohet Allahut në dy lloje. Rahme makhluk, fe idhafatuha ila subhanahu wa ta'ala min idhafati makhluk ila al-khaliq kama fi hadhihi al-aya wa nadhairiha. Pra Allahu Azza wa Jall, pra kalshu rahmet do në edhe tek krijesat e tij. Andaj, krijesat e kanë marrë një pikë rahmetit nga Allahu Azza wa Jall. Për shkak se Allahu inna Allah 99 rahme. Allahu Azza ka dohon 100 rahme, 100 mëshira. Dhe një prej tyre ka zbrit tek krijesat irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mëshironi ata që janë tokë, Allahu mëshiron që është në qiell. Andaj Allahu tha në këtë ajet, pra
إذن حديث قال الله تبارك وتعالى للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي الله يثور جنيتت حديث كتسي حديث رشيفرتيت بخاري ومسلمة تي رحمتي يم إذا أنا راح دون إم شراي متويا برا كندو براي ربو تمين إذا يتي أش نسولا شا سكم رحمة هي صفة إن كان يربيان مشيرة صفات سلسية الله عز وجل برا që i dedikohet kjo sifat vetëm Allahu subhanahu wa taala. Allahu tha: "Wa adkhilni bi rahmetika fi ibadika as-salihin." Pra duaja e Yusufit alayhis salam, o Zot, mfut me rahmetin ton tek robërit e tu të sinqert. Dobija radhës an adhab adh-dhalimin mawjudun mu'ad lahum. Pra dënimi për zullumçarët është prezant dhe i caktuar. O hua dhe bunar, aja është denimi i gjehnemit. O ajdet il kafirin që ka përgatit Allahu për femohuasit. Si shiddet u adhabi Allah. Pra, denimi i rëndi Allahu të azogjel. Pra, ta suja Allahu tha, o lejnë kafartu min adhabi lëshidit. Nëse më mohoni mua, të mirat e mija denimi aja shumë është i dhemshëm. Ne bi i badi, enni, enni lëgafur rrahim. La imra i robë të mija o Muhammed se unë jam, që fali shumë. O anna adhabi hua l'adhabi lëllim, pora denimi aja shumë i dhemshëm. E dhubia e fundit, التناسب بين أول سورة وآخرها برا الوجوه المذكورة وذلك من إعجاز القرآن برا بشتشمرية بربوشمرية إفليمية سورة ما فوندت أساي تشيت سكن جلد دريتاش برا ذاك يوش براي مرك وليبة ليبرة الله عز وجل ذا ما كاش ملين الله سبحانه وتعالى أبرفندويم تسفينة سورة سورة إنسان Elus Allah në zhëllë me emrat e ti të bukur që Allah të ne abdijet e dobishme, dhja që ne afron të kaj, nashton dashurin dhe ti dhe frikim për e denimet e ti, dhja cila është argument për neve, e jo argument kundër neve. Allah o bëf Kur'anin pranë verë të zemrave tona dhe bëf Kur'anin dërmjënsuës për neve të të gjykimit, e bëf Kur'anin argument për neve e jo kundër neve. Me kash përfundojmë të sinje thesuar të surit insan, me shpes në Allah në zhëllë që në legjatën e ashme do të fillojmë në tefsirin e fundit të thjesuar të surës, pra El Mursalat, surja e fundit e gjuzit të para fundit Kuranit, nisën unë gjuzit të barek. Ju lënë kujdesin Allah të Azza wa Jall, aja di më smiri, walhamdulillahi, rabbil alemin.